Në qëto fotografi i këtyr, të veç minatorët kanë qenë shkëllëzën. Rrugës, po, ka kemi orë. Këtu është e Borë Ramizi, për më duket aja fotografia natë, kur kemi orë, nështë ka diçka që kanë gjithë, po 90% është e minatorëve. Në bazë të këtyre shënimeve, kujtimeve që i kalon Azem Vllasi, ka qyshë Janshari, dy udhëhecës komunist asaj kohe, po edhe Burhan Kavaja ka bëtu një libër, si lider drejtori i Trepçës. Çka thonë? Po, këta thonë që dikon rreth 3000 minatorje nis prej Mitrovicës. Po, do me thonë, do 3.000 minatorje njështu. Mirë, po mandej, marshit janë bashku 10 mira, në 700 mira, leo, dhe kjo konsiderohet një për marsheve më të ndanë historinë e Kosovës, ku prej krejt viseve të Kosovës kanë ardhë dhe janë kjo ka vazhdu një javë dit, zë. Po, kjo ka vazhdu një javë dit, kërkesa... na po folëm për ditën e parë. Po. Se kjo, për shumë, po, se du të me mshel pak ma... Leo, Borë Ramizi ka qenë si qender ku pritët se natën nuk bëhë keftap të sene edhe njërës. Vishin për i Ravovicit kam, për i Dragoshit ka nërë kam. Për i Dragoshit. Për i gjitha venëve të Kosovës ka nërë. Aja ka... Tanë java ka qenë e mbushun për pletë. Natë e ditë 24 orë ka qenë dëvazhdushme të ubimet. Në të është mirë për mbërë. Qender që i ke pas 500.000 flitët për natë kohë, që ka qenë ofër 500.000 njerëzve natën kur ka dalë Remzi Kolgeci o thirë namën të nanave t'yne, që i mashtrëj. Për cilë ka qenë? Për me që i ka bëhë thiri për mu këthy? Për mu këthyje, se na dhe të qëndrojmë, ku gjësë dhe të hiqet për i kushtetu, të se këto, a ju betu atë, po ato... Në pashtë mirë me e thonë këto që ky marsh, që ka ndodhë në nëntorë, në gjysmën e dytë nëntorit vitit 1928. Edhe greva ma vonë që bëhet, nështë është mirë me nëzjerë dhe fotografi, se du të me embullu shpejt, se po shkon koha shumë shpejt. Greva vjen në shkurt. Në 89. Marshi edhe greva e kam pas kërkes kundërshtimin e shfuqizimit autonomisë Kosovës edhe mbrojtjen e parimeve të kushtetuses vitit 1974. Për ata nështë është me rëndësime e thonë që në këto marshe, në bal të marshuzve, ka qenë flamuri Jugoslavisë, edhe ka qenë fotografia e Josip Broz Titos, kryetarit Jugoslavis, ku minatorë dhe me thonë kanë thonë që nuk janë për prishën e Jugoslavis, nuk janë për me shkatru kushtetutën, po dojnë me erujt subjektivitetin, autonomin e Kosovës. Edhe kam pasë edhe një kërkes tjetër, se i kam pasë disa kërkes aty, po kjo ka qenë ma rëndësishme, edhe një kërkes tjetër shumë rëndësishme, po ashtu ka qenë që tre lider politik të Kosovës me u shkarku. Me dhonë dërheqë, Raman Morina, Hysamedin Azemi edhe Kol Shiroka. Ali Shukriu. Edhe, do me thonë, këto kërkesa, po. Raman Morina, Ali Shukriu, Hysamedin Azemi, po ki drejtë. Hysamedin Azemi është vloj Mehmet Ajitit. Dhe këta i mashtrojnë minatorë, do me thonë se ju premtojnë Raman Morina edhe krejt kryesia Kosovës të asajkoj, ju premtojnë që i kanë me imbajtë të premtime, mirë po... Këtë është edhe një foto që përshë për i marsheve, shumë e bukur, pra nëse mundet dikush për i kamerave këtu, pra është tashte të BÇK-ja, ku ndodhët tash, pra nuk e di që ka qenë gjithë mund bëmë qëndrore aty, pra të kjo fotoja këtu, një foto e atyre që Rudi Bilikboshi për thot që pra thuhet që kanë qenë dështa 500.000 vetë, 500.000 njerës që kanë marshu në Kosovë në atyre. Nata e fundi që ndërprej protesta kanë qenë ofër 500.000, ofër për plitët 500.000. Nështë adhe që fotografi është mirë me marse, është me fotografi të jështë i Broz Titos. Edhe me flamurin të Jugoslavisë, po edhe me flamurin shqiptar, me yllin e Azemit, që kanë thonë atërë. Dy foto titës, si pasen poshë. Dy foto titës. Oshtë edhe minatorët, kër i ndalë për greves, i ndalë me fotografi titës. Po. Do më thonë... Po, shika, aja ka qenë politikë, politikë, që është dashtë se për ndryshet e... Mi, po, vështë do të me mësu historinë që është edhe ka qenë. Jo, që të shumë masive në Borë Ramezë, palatin e Rinjës, tash.